U vëlla, po më vjen te veshi, tha, u me më folë, tha shumë, tha se men, tha me t'i qitë 10 euro, tha ti këmë dhonë 50. E tha, muni me mi kthy. Se mi kish dhonë do pare ma pak. Edin, mi kish dhonë 10 euro. Edin, tu menuaj që mi ka dhonë 50, tash, unë, edhe po vjen, tha, po kërkoj folje, tha, se ti kom dhonë, tha, pak pare, edin, thash, po më vjen mirë, thash që më ke vlerësue, po pe vlerësone. Dhe me një darsëm në parë, kështu një darsëm shumë e mirë, shumë ka pas atmosferë, qyret, edhe po më vjen një plak, po më vjen te skena, po ma po na ma kënë një këngë patriotike. E lypi një këngë, s'e di, cila u konë, edhe i thash, po, okej, po mi jep 50 euro. Bakshesh. Bakshesh, okej, pjak në këngën, ai shumë me vullnet edhe ai tu kcyje, se i tu jak nuk këngën për qefi. Edhe tani dikur pe shoh po vjet te skena, nuk u largoj ke hiç. Edhe mas e këndove këngën. Mas e kënova këngën, pe shoh po sillet afër skenës, dikur e pash u bon diku një 20 minuta hiç veç te S'u largoj skena, ke? tu na këshyr neve, tash mos kena bu diçka gabim. Edhe dikur pe afrona, pe thon bac, thash atë ka hup diçka, a muj me të nimu diçka, diçka. U vëlla, po më vjen te veshi, tha, u me më folë, tha shumë, tha se men, tha me t'i qitë 10 euro, tha ti këmë dhonë 50. E tha, muni me mi kthy. E unë me qatë vullnet, di... Qysh reagove, ja ktheve? Jo, ja ktheva krejt, se e posh, po i thash bac se ki kongën pi neve, po na nuk e pas këm di që jetu ne ti këtu për qato... Edhe ja ktheve Ja 50 kthim parët. komplet, Po ja domethënë. kthim parët komplet. I dul ati konga bakshesh krejt. Ato edhe një herë bili ja këna këndu në fund, Edhe një herë. për qef. Ashtu Po e domethënë. po që në te skena na rreke na boni kurios me ditë veç çka tu Çka ndodh. po. Po domethënë ka qenë problemi te 50 që Te aty. 50 që aty. Sa i tha, deshte më jap qit 10. Po Po mirë tha, i po. që jap kisha qit gabim 50 na e kuptum. Po Sa i domethënë plak, ke tregu mosh. edhe respekt, ja ke kënd, Pa ja ke kthy tjetër. bakshishin pra, plus ke këndu prap Po, pa tjetër. jetën kongë. Ke falenderues mandej ai? Shumë. Shumë tha. O, edhe për kongën kur ja knu ma një herë, mo ai Në sunon të rregull. E vallëzim. mirë, kja edhe interesante pa të bardhë. Edhe unë pianisti edhe pjakën ndoj kongën e pianiste, po vjen edhe po ma ngjet kështu për qofe, faleminderit. Po kish këshyra i pak një detaj të vogël, se mi kish dhonë do pare ma pak. Edin, mi kish dhonë 10 euro. Edin, tu menuaj që mi ka dhonë 50, tash, unë, edhe po vjen, tha, po kërkoj folje, tha, se ti kom dhonë, tha, pak pare, edin, thash, po më vjen mirë, thash që më ke vlerësue, po pe vlerësone, thash, po li, thash me qikaq, thash, se unë jam i kënaqur si me mi dhonë 50, si me mi dhonë 10, nuk është e lashe.